riktheva dhe un përsërit. Ju kam treguar ca plana që kam rregulluar pak shtëpinë, jam marr me punë të shtëpisë. Nuk ju kam treguar shumë gjëra, që kështu erdhi koha për sot që është data 28, që do me thënë ju këtë do ta shikoni nesër. Është data, është telefoni Dezit kjo. Data 28 që ta shikoni që është e vërtet. Dhe do bëjmë sot mbrapa skenat e challenge-it. Është një akoma challenge që do shikoni në kanalin e Dezit. Dhe unë do ju tregoj mbrapa skenat. Kështu që unë do jem... Do provosh, do shim jam që të vëshnute. Okej, po unë... Po dhe ti do provosh. E di që do provoj, po... Të mozit tërës. Para ti dhe pasaj unë mbrapa skenat. Ta hedhum. Pa, do me të njësër duhet kjo. Po. Okej, në drita, që të kemi dritë. Okej. Se këta ta një thanë gjera që dhe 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 unë të provoj. Kështu që... Ska që këtu e mbrapa skenat. Mbrapa skenat të nxjerim qeskën e pulave. Nxjere janë qeskën e pulave janë. Ku ka më të qmundur se neve? Grupi shumë. Përshëndetje Angels! Jemi grupi më i qmundur. Do provoj edhe të tikua. Mirë ndisë rita. Bire, bire, së krevatë shu të tiko. Jani. Së krevatë shu. Së krevatë shu. Mbrapa skenat në fakt fillojnë që tani që Jani bën një publicitet duke pirë verë. Ajde, po shtaj. Po shtaj Sani. Ja ku është grupi. Agile, si po ndihesh që je në mbrapa skenat e Master Chef? Kam gatuar kur në jetën time, kështu që do ju helmoj pak po. Jo, jo, do të marr një intervistë. Duan të marr një intervistë. Okej. Firmën, firmën. Do më firmo sot dhe Eleni do të marri pjesë në challenge-in. Dez, do të apranosh Eleni të challenge-in. Pa tjetër, po se provovi Eleni nuk... Nuk ka vendore. Njërë që pashë që fillin. Bina po kimia. Jani, si ndihesh që për herë të parë do gatuash? Nuk është herë e parë. Okej, po thuaj herë e parë. Në mbrapa skenat kemi bërë tani intron, dhe me thënë kemi filluar videon e Dezit. E kanalit në fakt, dhe këtu është grupi. U ka për të tëre! U më falë! Fike një atë, fike dhe mera! Këto janë brava skenat. Këto vetën të kur ndoj shikoni. Si po shkone... Njëra kërkon qënin, tjerët atje për përgatisin. Në gushirën e Master Chef-it sot ndodhet njërë muj. Kush do jetë aj që do fitoj? Pjata, pa, pa, pa. Kush do jetë aj që do fitoj? Mirë më duket. Ku jam biftek, kërë? Kjo të qërë? A, dërashka, okej. O, falim njërë ti... A, u për kjo? Eleni... Ja, do të fikë me të janë pule, dhe kanë salmonella. Pame, po gjithi... Si pa t'jam djerë? Pame... A, jo këte është e inja? O, pame... Pame... Këtë të kërësi, Eleni? Pame, Eleni... Digjoni, këtu kjo vajza ka frik t'i tikon. T'i tikon është ki këtu. Zënjë është i vogër, është ki këtu. Edhe kjo bërë sabotaj në video në Dezit. Jani dhe Agelon. Këshu t'i marrë tani në pjetë mërë. T'i marrë në pjetë mërë dhe t'i thua si... Do me thënë... Pjesë marja ju... Eleni, si ndihesh që do hash në duart e Janit edhe e Agelos? Në thuaj pak. E imja ka më dhëtë përra si. Super. Super. Mu da pëjmë edhe me gjiru. Bravo, Eleni. Ha? Folë, Eli, përrin. Atëherë. Mendoj se të dy do... Nuk do ndahen keq. Nga pjatët e Janit kam provuar shumë herë. Jo gjitha jërë më kanë pëllqyër, po ka pasër atë që më kanë pëllqyër. Nga Agelon nuk kam gërëndë njerë. Do më thënë maksimumi një tost, maksimumi që s'ka robë që nuk di të bëjnë një tost. Po disë si e kam pak frikën, më shumë kam pak frikën e mishit. Të të dy, se e kanë vend të dy në të njëtën ko. Po disë si do shikojmë. Si thua? Po. Mirë të një të më kërë që kërë.
është rezultati që kam bërë deri më tani anja. Kjo këtu më prija që është shkret. Kuzhina është në një gjendje shumë katastrofe. Tati e gjilës. Kjo nuk e di çfarë është. Dhe është jashtë pjatos. Edhe kjo se di çfarë është. Ceremonia, paniku që kanë bërë. Angjëllu akoma pret patatet. Me ke jeti? S'ka asë njëri me ke jam. Ok, do më fërë diqka? Ke emocione? Si të duket? Unë të kem emocione. Ha? Unë të kem emocione. S'ke emocione? Si të duket? Shumë mirë. Të pëlqen gatimi? Gatimi? Po. Unë të herë parë që gatuaj. E pra, herë e parë që gatuan, si të duket? Po. Shumë mirë. Shumë mirë. O, këto mos nga trejtë tu. Do që të nga pëlqejnë eve, se di që duhet nga pëlqejnë eve që të kalosh, që të fitosh në fakt. Ju thera, po si ju pëlqejnë. Shma bëre. Ju thera. Mirë, do shofim. Po kërkova diqka, nuk i diet. Për para la i mërim, po e them. Tu anë ju lalam patatet si kur është një baby vëtkër. Shumë ca nga thimë. Po normali që duhet nga shpatat... A, shtë pjam bëllë! Shifni që patat e ka prerë këtu angjëlu, a? Haje. I që së të haje unë të një kërë? Jam bëllë! I kërë, a? Hajde me re parë. Po. Okej. O, tani... Tani unë i kuptoj cila tjetë dhe mijatë, e? No, shush. Mos t'i hea unë. Po do mi i kemi patat! Jani patatet i ka në formë rëmëllakte si punë patatinash. Mama! Më të mirat. Mishi këtu do të hapak dhe unë se më pëlqen. Unë e bëra. Super. Jani bifteki lërë të djegët, e? Lërë të djegët, Jani, e? E ka djegë. Dhe dheri sa të du momenti që... A gjera ka frikë si pjetë përri? Qa është ajo? Vërë. Po pra unë e thash për vesë, ku nuk me lana ka. Kis? E anë. Ela, ela! Dhe gjinë e teci. Dhe gjinë e teci afto. Dhe gjinë e... Më lëra! Dhe za. Sto, vëjmë omelete. Realiteti që Dezi për nëzjerë, shikoni këtu. Eleni do të bëjë shapotas. Eleni! Qo për? Manë që Eleni? Do të ajshim për ati të ati. Eleni! Manë që Eleni do të hajë këta. Eleni si të duket? E mirë duket dhe tani, ha? Ha, ha, ha. Ishte evo. Ne po që ta din të gatuaj në nabend në lodhin e ditë për një këtë sëpotë. Agile, nga ty duat të... Po su se dishe që ti jam me gatuaj. Mos të las parakoj, duhet të provoj mje. E po nuk e shumë e pamje të marrë në sytë. Po. Vërtet. Në pamje po, duke të bukur, po nuk i dhjetë shia ndo njerë pamja të gjenjen. Që që dëshojmë. Mos në zitojmë të kjo asë në parakoj. Në djekë në gjithë e më shkull që gjithë të këshu. Ky është djekë në gjithë, gjysmat e gjerave i kanë grenë. Po ta shikoni tek videoja ime në challenge, a kilo vazhdimisht ha. Nuk e di qa do ham neve, ka ngell gjë për ne. Më nga të tëra gjirot kjo. Po të za më nga të tëra gjirot, pupinje. Super, a mërë pak hile. A mërë muar pak nga gjiro, ja. Ke bërhile. Dhe unë kam bërhile. Dhe unë kam bërhile. Kështë ajo, kële? Okej, unë pa e mbil kamerën sepse s'kam bateri, këshu që shofim në vazhdim. A ti cajlan ashtu me dorë lajë. Rini që ta shofni në vazhdim dhe ju. Dezi. Sa po shkela ato që kishtë e bërti ti, ko Dezi?
Baie cichiona, tlute, mare titico, ce-am bere. Uite să fac A ta mare lenin. Po, mere, mere. Ela, sa si. Ok, që ta dini shpia është atje. Kjo është tjetra shpi që kemi. Shmura, kjo është tjetra shpi që kemi që japi me qira. Ja, shpia jonë është këtu, qërim. Dhe kjo është tjetra. Ju bëj dhe një update. Dhe erdhëm te kjo këtu. Po me edhe, po s'kam ku me kamerën, pa mu e ka kamerë, tu. Ku? Këtu. Shumë afër. Ok, më kjo... E, do piru në kjo, i kam pas vënu. E di, a se klevete? Se klevete? Shiko, po ta ve ma kjesi, a di që përëm ma dhe video tjetër. Arru ma kri, patate. I kri patate me. Shiko, mu të këtë këtu për krimë. Kërë vërëm aty, zëllë e këtë dhe ne. A, në prashtekë, ne. Se u stofë, ku ka lecejti këtë? O, dhe. Atërë. Mu e këtë të dalë. Ja, ta dini si qëndronë kamera në një karike. Kjo është e vërteta. A jemi drejta një, nuk e ti. Po, hapë, dhe të shkë. Hajdi në mbrapa, YouTube. Hajde në mbrapa. E, kur të mbrapa, jene të hajnë e këto. Këto i tërguam? Hajde në mbrapa një, po. Se e këtua, kur edhe dhe me dhe hanë ju. Po. Se që këtove, ti se do hajnë ti. Do hajnë ne, ti. Jo, ne do hajnë. Ju do provoni. Kur që të hajnë, vërë do hajnë. E, ne si përëm këtu të zapa ka që të mira. Mund të shëti të kisha... Lërë. Kushtu e që do fitoj? Bjerë në cilën. Kur thua se do fitoj ti? Nuk e di. Unë nuk e di e se do e bësha, po harrova ti veja kri patate. Për fas të shkujis bajve, të shkujis më shumë vezi. Jo, jo, vezën, nuk më the, shkuqo, më the ti, po sa më the unë e hoqa, këshu fija ka të fëtia, unë e hoqa fija. Jo, se leve pak, se të tha dhe... I holla në fillim, i holla pik, krip, kur skuqe, shte pas e më dhe të hili krip, po një kisha e dhe si hëllë më. Oh! Hajta një pëllë. E, nuk të dëgje farë! Dhe mbaruam kritikat dhe të tërë ato që kishim dhe të shumë të avit. Mos tërgoj kush ka fituar. Jo, jo, nuk tërgoj. Po, si duke në kjatët e tuaja. Nuk e tërgoj kush është fituesi. Mi. Po t'ja gjele? Shumë. Super. Në aknaj që të djem në bërë darkën. Rëndësi ka që nuk në lanë për ngrenë, që nuk e prisja fare këtë gjë. Asë nuk e prisja. Asë gagilo, asë gajani. Nga Agilu, jo, jo, njërë, po na janë i fazaj. Me që thot që kam gatuar dhe erë tjetër. Po, besim së kisha, të them drejtën ju. Ima përri, ti shka shumë të mirë ti. Qa? Me... Sa? Sa? Po, në bukë është të... Jo, po, hanë, në se si e ka bërë. Ha. Jeta këtë më të që thamë ne? Ta! Je? Ta! Nuk pëlqen, dhe të them dhe nuk pëlqen. Nuk pëlqen shumë se si njerëi si tjetri ishin shumë të kujdesshëm në kuzhinë. Jan i mblidhë gjëra, çfarë që bënte i mblidhë, nuk e la rumur. Edhe unë i mblodha, e futa ato sjerën dhe ato i pastrova pastaj. Bravo, bravo. Bravo. Kështu që nuk do na lodhi ne. Bravo, ishte shumë të mirë. Tani duhet të shpallim. Po desh tani duhet të bëni. Fituesin do shkoni te kanali Dezit dhe do ikni të shkoni aty. Se këtu nuk do japë në shumë informacione. Tani këte e tu që nuk gatuaj me për këta. Se e kam, din. Beni në kotë si kur zdini. Tani që mora vesh në din. Dhe u rikthejmë në shtëpi. E ora është, sa është ora Eli? Ora është një gjysë. Një gjysë e darkës. Dhe ndoj këtë bëj sigurisht një banjo. Që të fliqet, kam dorë dhe qarqafet, kështu që undoj i këtë bëj një banjo, le të jetë ora një gjysë, më falni. Nuk e di tani, po vlogun do të postoj sot, deri aqë, dhe me thënë,
deri aq sa kam thënë deri më tani. Do me thënë do dali shumë i vogël, do dali diku tek 10 minuta. Dhe jo, nuk dali dhe më pak. Do dali 10 minuta. E do shof si do jetë video, po e pash që nuk del, do bëj dhe nesër vlog. Por tani do ikë të bëj një banjo dhe shihemi, nuk i di akoma.